Përshëndetje. Si qëndron e vërteta e sistemit TIMSS? Çfarë dyshohet se ka marrë të dhëna, çfarë të dhëna ka marrë Ervin Muça? Dhe në çfarë fazë është hetimi i prokurorisë deri tani? Atëherë, unë besoj se duhet të lëmë prokurorisë të zbulojë se çfarë ka ndodhur ditën e 2 gushtit 2023 dhe natën ka vazhduar deri mëngjes në orën 10 në departamentin e IT-s, aty ku është pra janë të instaluar dhe sistemi TIMSS. Ideja është që ne nuk dim se përse është bërë, pra dim që ka një ndërhyrje, po nuk dim përse është bërë e ndërhyrje, është mundur të bëhet, është nxjerr material jashtë, është retushuar material, është hequr material, është futur material tjera tjera. Të gjitha këto besoj do t'i japi, do t'i thoj ekspertiza e cila po bëhet nga laboratori i SPAK-ut, e kërkuar nga Prokuroria e Tiranës e cila zhvillon dhe hetimin për ndërhyrjet në sistemin TIMSS. Pra, në djenin time, në një informacion që e kam të freskët fare, SPAK është në përfundim të ekspertizës, që i ka marrë një kohë shumë të gjatë. Besoj se SPAK, ajo ekspertizë SPAK-u do përcaktoj se si do eci hetimi në vijim, se çfarë do ndaj hetimin në vijim dhe çfarë do merret hetimin në vijim. Pra, ekspertiza e SPAK pritet të thoj që nga kjo orë në këtë orë është ndërhyrë në sistem, është tre, është nxjerrë kjo gjë, është marrë kjo gjë, është futur kjo gjë, tjera, tjera, këto të gjitha, do t'i thoj SPAK. Ku është ndërhyrë, si është ndërhyrë, sa orë është ndërhyrë, çfarë dëmi është bërë, çfarë ligje janë thyer e tjera e tjera. Besoj se Prokuroria e Tiranës do veproj me njëherë pasi të ketë ekspertizën e SPAK, që është çuditë tani që flasim edhe mund ta ketë, sepse komunikimi im i fundit dhe interesimi im i fundit për këtë çështje ka qenë diku para 10 ditësh. Pra para 10 ditësh SPAK më konfirmoi që jemi në momentet e fundit të përfundimit të ekspertizës, e cila na ka marrë shumë impenjim dhe shumë kohë. Ndërkohë me Ervin Muçën çfarë ka ndodhur? Atëherë, Ervin Muça, problemi i këtij njeriu është që është marrë nga rruga dhe jo vetëm ky. Përpara se të bëhej goditja në sistemin TIMSS. Ky njeriu është marrë nga rruga, në thonjza, sepse themi nga rruga ka qenë drejtues i departamentit IT në disa institucione të shtetit, vjen nga Akshi dhe problemi që është marrë nga rruga, është marrë nga rruga dhe është katapultuar drejtori i departamentit IT. Pra më përpara nuk ka pas një departament IT dhe me ardhin e këti është, si të është, është kryuar këtë departament i ri. Është të mërë nga ishë ministri Blendi Qoqit, një eksperiencë që s'ka lidhje me policinë. Pra policia nuk, si të është, nuk fabrikon njerës, ose nuk akademia jonë e tjera, nuk fabrikon njerës që kanë një uri për IT. Dhe ka një ligj që quhet ligj, do të them, ligj për emërime në funksione të veçanta që e parashikon që të merren nga shoqëria civile njerëz që të punojnë në këto sektor. Problemi është që ky njeri është marrë në kundërshtim me ligjin. Pra, ne kemi investiguar dhe kemi gjetur që emërimi i tij dhe gradimi i tij drejtues i lartë, që do të them, vetëm metro mullaku ka gradë më të lartë se ky. Pra një njeri që merr nga rruga dhe bën drejtues të lartë brenda ditës, si thua. Kjo është ajo ideja e marrjes nga rruga. Tjetër, janë thyrë të gjitha elementet, pra nëse do marrim në gjithë këtë histori që ka ndodhur ka dy momente. Po. Janë emërimet e paligjshme që janë bërë, sepse s'është bërë vetëm emërimi i këtij, është bërë një varg. Me drejtori që akuzohet për nxjerrjen e të dhënave nga sistemi TIMSS. Ervin Muça. Po. Përpara se të bëhen ndërhyrja në TIMSS, janë marrë disa persona. I pari është ky Muça dhe në mënyrë abuzive janë emëruar në këto poste të larta, duke shkarkuar që ande i pa asnjë interpretim dhe pas një arsye drejtuesit të vjetër dhe duke sjell këto njerëz drejtues të vjetër që ishin drejtues njerëz që kishin bërë gjithë karrierën e tyre aty
kishin ndërtuar këto sisteme, i menaxhonin këto sisteme në mënyrë të saktë dhe korrekte, u hoqën që të gjithë ky zinxhir njerëzish të usoll, një zinxhir njerëzish të rinj përpara gjithmonë se të bëhen detyra Teams. Po. Emërimet e këtyre kanë shumë probleme. Pra, kemi dy momente ku mund të fokusohet hetimi te emërimet e palishme, një dhe të ndryrja në Teams 2. Unë besoj se prokuroria do kufizohet te ndërhyrja në Teams. Prokuroria vetë nuk do shkoj të kush i soli këto njerëz, kush i emuroi, kush i katapultoi në krye në këto poste drejtuese kaq lart atë policisë shtetit. Kjo është një temë e dytë, nuk e di a do shkoj prokuroria deri këtu. Për sa i përket marrjes së të dhënave, zoti Dervishi, për kë mund t'i ketë marrë këto të dhëna zoti Muça? Pra, për çfarë mund të hyjë në punë të dhënat e Teams dhe ndërhyrja aty për të njohur më shumë publikun? Shiko, ne nuk dim dhe flasim me hamendësime. Sepse duhet a japi, duhet a dali një ekspertizë dhe një mbi bazë në ekspertizë ne mund të gjykojmë. Ne deri tani kemi ecur duke pyetur ekspert që njohin mirë sistemin. Dhe ato ekspert thonë që janë dy gjëra përse mund të jetë bërë ndërhyrja në Teams. Pra ka dy gjëra. E para, për të përdorur si element shantazhi. Pra, unë kam informacion për X ministër që në këtë ditë është shoqëruar me X kriminal. Ka shkuar Maqedoni, ta zëmë. Pa. Ka vajtë në filan hotel, e tjera e tjera, është futë prapë me këtë makinë. Pra, unë të di, këti ministri apo këti personajë, unë i di këtë cenë në biografinë e ti dhe e shfrytëzoj në formë në prasë i shantazh. Mund t'jetë bërë për këtë punë. Mund t'jetë bërë për t'a përdorur për informacionin e Teamsit për t'a shitur në tregun e zi. Nga ekspert thuhet që kjo informacion mund të shkoj i shitur edhe 20 milion euro. Pra bën, si kur t'a shesh, është tregu të zi dhe tregu e zi, t'a marri krimi dhe t'a shfrytëzoj për veten e vetë, 20 milion euro. E përdi, kjo shkon edhe kaq. Kjo është gjë e më rëndë që mund të mendojmë se mund të ketë ndodhur. Tjetër, mund të jetë dyshohet që mund të jetë marrë me qëllim që të merret informacion se çfarë ruan sistemi Teams për X persona. Ta zem për X ministër, për X drejtor të lartë apo ku diun. Çfarë ruan për këta njerëz? Çfarë gjendet aty? Për njerëz që kanë pasur probleme dhe që din shumë mirë që mund të jenë shoqëruar me njerëz me probleme penale, që mund të kenë probleme të karakterit, ku diun, në femër e ku diun, probleme të ngjashme. Pak e mundur, sipas ekspertëve është ndërhyrja, pra marrja e informacionit, heqja nga aty e momenteve të caktuara për persona të ndryshëm, dhe futja sërish e informacionit të thua të censuruar në sistem. Kjo, si pas specialistëve, është e vështirë për të bërë, por jo e paralizueshme. Zoti Dervishi, një pyetje të fundit. Komisioni hetimor parlamentar mund të bëjë diçka më shumë mbi këtë temë dhe a ka përgjegjës politik, siç janë ministrat për shembull në këtë rast, edhe pse zoti Muça është emëruar nga ish-ministri Çuçi? Mund të ketë përgjegjësi apo është përgjegjësi individuale? Historia e komisioneve hetimore parlamentare në Shqipëri nuk na thot shumë. Madje nuk na thot asgjë. Kam bërë ndonjë punë ndonjëherë. Gjithsesi unë presoj që ato të merren me ca gjëra për të detyruar më shumë prokurorin të marrë seriozisht këtë ngjarje. Unë besoj se prokuroria do mbetet deri te ndërhyrja në Teams. Pra, kush është përgjegjës për ndërhyrjen në Teams dhe do marrë masa deri këtu. Por, ka një problem, t'ja tham pak më përpara. Këto njerëz që u emëruan në mënyrë të paligjshme, duke u thyer të gjitha ligjet e shtetit, duke u thyer ligjet për policinë, ligjet për gradat, e tjera, e tjera. Pra, unë besoj se komisioni mund të punoj dhe mund të sill të reja dhe mund të vërë, si thua, organet e hetimit për para përgjegjësisë, duke sill detaje nga pjesa e emërimeve. Që është, pra, është dokumentuar, unë kam, e madje mjafton shkrimi im që kam bërë, sepse është një investim i një kohë gjatë, për të kuptuar që aty të gjitha emërimet janë bërë në mënyrë paligjshme, duke filluar me implikimin e ministrit Çuçit,
me implikimin e Muhamet Rumbullakut dhe me implikimin e ministrit aktual Balla. Të paktën këto tre persona janë përgjegjës për këto emrime të çmendura që kanë bërë dhe vazhdojnë të jenë përgjegjës dhe vazhdojnë të jenë përgjegjës sa i përket një momenti tjetër. Të njerëz vazhdojnë të jenë pa certifikata sigurie, kur kanë kaluar të gjitha afatet që kanë mundësi ligjore brenda ligjit që ta aplikojnë. Pra kanë një muaj, dy muaj apo tre muaj, kanë kaluar të gjitha këto afate dhe vazhdojnë të jenë pa certifikata të sigurisë së personelit. Pra janë njerëz, kjo është e paligjshme. Që janë detyrueshëm. Dhe ata vazhdojnë të jenë në krye të tyre, si thuaj sektorëve të policisë së shtetit, pa certifikata sigurie. Pra njerëz anonim të marrë nga rruga dhe për të cilët ti ke besuar informacioni sekret. Këtu është shkelur ligji dhe këtu është kryer një vepër penale. Është qartë. Zoti Dervishi, faleminderit për gjithë informacionet që ndave me ne. Ju përshëndes.